mbrëma miq. Mi mbrëma të gjithë. Megjithëse varet mi mbrëma, mirë dita. Varet ku do të nxjerrim, po kur ta bëjë ne agati. Natën, natën e nxjerrim, se ka lëshë. Natën e nxjerrim, të duket kështu si. Falenderoj me Enean që na mundëson këtë. Po, Enea, shumë faleminderit. Mungon atë ditë sot. Po kemi gjithë atë staf me vete. Po ndihem superstar, po ndihem superstar si vetë. Po na ecën mirë gjëra. Po çmiro. Çamë kemi një muaj pa bërë podcast. Po grosemi. Ne më kemi sa. Ta më ju ka marr malli për ne. Na vetëm po. Na thoni. Po flet në telefon. Komentoni, komentoni. Grop, fail, çbe. Si vetë çbe. I çon mirë me këto rregullat e reja me. Me këto rregull. Ku e ke maskën ti? Po kam lënë sekond janë ti. Maska jote është simboli anarkizmi ndaj maskave. Po po, e kam goditur malin në zemër plak. Super e gjetme, super e gjetme. E mam tallemi me sistemin. Po se më ke thënë që e ke përdorë dhe në fund të shmend me fare, ke vaje. Po mam. Kam gjetur një pal break me qira. Me qira fjala. Edhe me Lena ngatose, nuk është e shikojmë kështu me detaj. Ato mund të kenë më shumë siguri në fakt kam shtypën. Jo, jo. Zero. Si ndihesh me maskën si be? Si ndihem? Që janë gjithë njerëzit me maska. Se situata është bërë Black Mirror fare domethënë, ha? E mamë duket shumë kështu dele lëk. Dele lëk, ha? Çauni dele. Është fare më kështu. Është budallik thua. Po se më vjen shumë çudi domethënë mirë këto që në fillim se ka bërë dai Fauci në fillim çfarë ishte kjo? Po Fauci mbreti fake news-ave. Që doli në fillim thas duhen maskat fare. Pastaj doli prapë duhen sa s'bën maskat. Po tash më ka që e vështirë është ta bëjnë një kështu eksperiment këta. E di çfarë po thon tash që kanë thënë në fillim që s'duhen maskat, që mos blen njerëzit maskat dhe mbarojnë maskat. Po tash se Kina që punon për ne andaj nuk i bën dot 3 miliardë. Ka që vështirë është të bëjnë një eksperiment kështu zyrtar. Me merr dy kamera kështu dhe merr një maskë dhe futi kështu virus e Covid-it, shikoje, kalon s'kalon. Po. Po kalojnë nxire, ore bën maskë. Jo virusin më difuzin grimcat, po aq të mëdha sa. Po ajo, ore, ti ta marrin virusin, virusi siç është, ta marrin ta fusin që na plasin e syt bën maskë. Kaq është kaq e thjesht. Nuk bën punë domethënë, ë? Në ambiente publike njerëz budallik fare. Po edhe kështu kotë se ku diun nuk nese mos flas këtë shikë kështu bën kjo. Po gjithsesi mendimin tonë po. Po jo, po kjo që nuk e vërtetojnë dot shumë kështu. Fëminore, kotë palitë. Shiko, në ambjene të brëndshme, unë mendoj me qënë se situata është po vete për dreqë, me sa duket. Po qërë do bërë në ambjene të brëndshme? Po jo, mund të ketë një 0.1% mbrojtje, më kupton. Hajtë më leta mbajmë dhe atë rezultant të gjepë, më kupton. Po mirë, mund të mbrojtje nga përshtyma, po ajo virusi kalonë në plekë, se është që... Deporton, deporton në fakt. Kotë, që në më bete. Do mos këto... Ka parë ca maska tash i ke vënë, janë sa kështu që po mos nuk kanë dalë. Jan domun vjen kshu kanë edhe një xham përpara. Po bravo, atë çisha që fa. Po çesh me kë. Ora mos i përdorni ato molla, çfarë ato? Këte janë nga lart janë të hapura domun. Se plas Covidi. Kan parë, kan parë shumë rrobë me ato. Po çfarë ato budalli? Edhe kanë edhe një kshu si këtu përpara se s'ka një si depozit të vogël që ku mbledhet pushtyma. Shumë gjë shpifur më plot. Shumë të këqija më, çfarë përdorni? Do të më kshu si moderne. Ne do ta bëjmë si kryeministri valla që i çep vetë i shkëredi. Po bra. Po edhe kjo domethënë. Këtë dalin thonë se këto të brat vet nuk funksionojnë. Tash kryeministri thotë unë mbaj kështu se sa xhel lek. Po merret vetë situata shumë e çuditshme më. Jo më më shumë bezdis kjo puna që i pranojmë kështu. Çfarë do të thonë ta merren kështu me çana. Nuk kemi çati bëj. Çati bëjmë? Si do ishte reaksioni? Vërtetoje më plak. Domethënë të kemi një arsye shkencore pse duhet ranë. Po sigurisht është punë. Nëse tash do ta ngrihet çik shumë. Do të thotë si punë e Zotit po skalit. Po. Se çfarë do të thëjë për Zotin? Po jo, nëse del Zoti thot ja ku jam. Ja, ja. Nuk do ta besojmë se ora ja ku qenë. Ja ku qenë. Po tash kot nuk thon asgjë kështu zyrtare, asgjë e vërtetuar kot. Mbajni ta provojmë mirë ne kështu. Po bëri mirë, po s'bëri. Edhe ka një vit o plak, po bëhet një vjeç korona. Po po, një urit sa shpejt rriten. E një vit o si be, ha? E mendoja ne di që do vënë ka gjatë. Po unë mendoj që do shkojë më gjatë. Më gjatë akoma. Po do jeto do vdesin, sa do vdesin, pse sa do jetë kështu si gripi. O, si be, unë e bëj deklarat publike, unë nuk mbyllen prapë në rrasë karantinë. Po, s'byllesh ti, po mbyllen delet delet të tjera. Jo, jo, nuk... Qa është e budalik, më dhe? Po, mos, e shikoj lartë e poshtë që shkruajnë kështu që shkjo s'mbani maska ju e... s'batoni ligjin e bëni kështu. Shkoni më lëngjë në ati, më dhe, qa e në më apetë. Ta shi më duke si kur më shikojnë me i nasë, kur talun pa... Se koti më bëjat o breket, nuk kurse i vekë të mësoj policia që e ka diçka kështu. Me i nasë s'ke vën maskë. Me i nasë s'ke vën maskë. Kështu si... ndihesh i gjykuar se s'ke maskë. Unë, ne shikon, ne s'kemi tagrin e duhur shkencor për të folë për maskat, po në ambient publik tani, bëhe vetë lëgjë. Êshtë puta dhe kopja. Si mund të zëj Covidit e liqeni më dhe?
Kokot, më në lokale plot janë njerëz që kanë asnjë. Po, para tamam fiks. Ja pi kafe, në ul maskën, pi kafe në maskë. Po jo, në lokale kanë hequr tani apo duhet mbash, duhet ta mbash sot e fytyrë? Po, rregulli është që të mbajtur kudo, nga to. Domethënë, shkencërisht nuk ka korona në lokale, ka vetëm rrugë. Po ka, po që nuk s'kontrollon. Nëse më është, është budallë, kështu nuk s'di. Ta ajustojmë pak. Në me këto gjobat pasaj që këto s'kan, nuk është ligjë në parlament ajo, është ishtë. është tip regulore. Akt normativ. Akt normativ. Ja, ma. Unë shumë gjoba kam vëndë kam ullë. E pa dalin shumë nga 700 gjoba se që ishtë ta numërë. Po imo, shumë gjoba vetëm ditë me pak që vëna 3.000 copë. Sare? 3.000 gjoba. E ma sa i heqin prapa, bëjnë shumë se. Jo, falin prapa. Shmarrësh më betë. Shmarrësh më betë. Ardhin e kanë qërë grobë. Toma, të dhe para sa kohë është kërë përflisem me një mikun tim, muzikant, që kështë filluar punë një këshu agjensi kot me shifra, me kështë, që të bëjë? Ishte muzikant që lundë është lehë, në kështë javë, do më thënë. Po, në të shimë e shku me shifra, me shqitje, këtë njësë. Po, si kanë gjithë një zidhje kësaj mund, qa... Do më thëmë se kuptet, nuk është e jetaj që dhe lokale dhe apo është muzika që të përhap Covidin. E mërë, e të pa dhe që të klostit. E mo, s'ka në një lidhje me këta. Ja, më vjen kejse... Podcast i shpërndan Covidin. Du të bëjmë me kod mors podcast. Ja, më vjen kejse për... Se goditet si ideologi, ku dhëmë si bje që... Se ta shi një ropë për shumë që... Nga këta brezgjeri që do të merë në muzik. Se ashtë e kajnë që ka që stje buk. Edhe në që kjo të ashtë që stjeve tjep, do më nëse është të mbyllur shdo që. Stjeve mjerim. Por që më një ropë që donë dhe të meri me dhe mësën dhe gitarën, apo kështu, që duhet ashtë që ti vjem këtë, se ka kështë disa duhet zgjase dhe. Êshtë edhe fakti që ne këtu jemi grop nga artistat, po që gjithë se si tjetë kështu si ide, si që. Në ka ngoditur keq, le ta përshim dhe në vetën. Ta përshim dhe në vetën, si. Po është përshim. Po mirë mëse filluam mirë me live, dhe. Si na i bën kështu ka, pabesisht. Kështu që ishni maska dhe dilin dilin publik të shmenurit. Ta djegim që veri. Shiko, unë para ca kosh kalova aty në qendër dhe kishe një live aty. Jazz. Më duhet të them. Më nuk kur para ca kosh? Para mund të ketë qenë para dy javësh. Po mirë, mirë. Mbas dite. Për janë këta që këndojnë rrugëve. Jo, ishte organizuar në bashkësi, ishte me banera me gjëra. Aha. Për vetë po, vazhdojmë ta. Ne të shkretë do tani. E, ma bëjmë kështu si... Prapim Covid-rat ne. Qa budaligjesh, më dhe, si arit në deri të mështë. Ty të garen në qik frika nga Covidia, po? Shiko, unë kujdesem, mundohem. Frik jo. Maskën, jo, shiko, maskën nuk e mbaj në rrugun. U e mbaj dhe dorë, mbaj dhe një cigare në dorë, thëmë dhejtën, se tani s'duat të bësi anarkist kota, shiko. Po. Më mbaj dhe maskën në rrugun. Le që duat të më zë paniku kërë smarë frimë, që janë të mua bete dhe vëm maskën dhe vëjnë të të. Jo. Po gjithsesi, si, se mos më vënë i gjobë online da si beta që, po të vjenë, ta qërë mate i Albania. Po gjithsesi do me thënë, hajde më të arruajnë pak atë, me qënë se është situata pandemie, është situata... Po të njështë dhe, po vjen dhe Halloweeni, ma si do maskojemi pra Halloween? Jo, je i maskuar që... Po jo, i bje, do të mbash masken, po është maskës Halloweenit, apo do masken e Covidit, pas e masken e Halloweenit, apo maskën... Qa... Shumë të shpëndur, e ne, shumë filozofike kjo. Po është filozofike. Si do vishat... Po jo më do e anullojnë Halloweenit, nuk do bën... Ore, unë kam frikë se... Si do të anulloj? Unë kam frikë se këta do brënda javës, do nxjerrin në një regull për këto lokalet. Lockdowni direkt? Jo lockdown, jo, se nuk do të qenë prap lockdown, kam shumë. Nuk e pranojmë. Jo, më nuk e pranojmë. Ja, ku pojtë në qeverisë, nuk e pranojmë. Absolutisht, jo. Po gjithsesi duhet të rikthehet muzika live se s'bën. Ti gjej një zide, më dhe të vinë njerëzit me maska, s'ka problem. Nuk e... Jo, më pse të vinë me maska fare, më plak hape. Po mi më hajde tash, le të jemi. Po jo, se kur pranojnë çik, ashtu ky është stili këtyre që. Më pëlqen. Mbyll një gjë të vogël, pa le tash të vini natë. Dërzojmë qeverinë. Po. Direkt. Ky Cako ja kishte thënë që 25 fillon lockdowni, nuk e di nga këto. Cako Alfredi, Alfredi Mall. Në 25 tetor. E, fillon lockdowni. Shpresoj mos i dalin gjithë parashikimet. Zakonisht nuk se i kanë dalë. Si ka dalë asnjë? Po vaksina si doli, no? Jo, vaksina si doli, po. Kur e thosë vaksinën në tetor apo në tetor? Në tetor e ka thënë. Jo, po kemi edhe 8 ditë. Ka dalë. Këdë. Imagjino ti dalin, i ka shumë të çmend me ato parashikime. Mos e kalojnë me alienat apo. Jo, un kam, shiko, un dyshoj se
Ai po e bën vetë si be. Ai ka një shtëpi botuese dhe un kam një libër aty në shtëpi që e gjetë Ernea ku erdhi një të shtëpi. Ernea kishte një libër aty. Mu kupton, ka një shtëpi botuese dhe kam shtëpinë se po i bën reklam asaj se nuk ka mundësi të jetë njeriu aq. Po jam ose dhe i kështu i beson. I beson vërtet thua? Po. Tash deri në fund nuk e di, domun megjithëse që bënim me këto rezatimet e diellit edhe çfarë ishin. Deri këtu nuk e di ai beson, po që nëse ai ka shpirtin luftarak. Jo, bravo, bravo, oponenca dhe. Jo, më po duhet apo plek. Opo... Si kjo puna e kësaj protestës së çamëve që erdhi ky ministri grek. Po. Këta në fakt kanë bërë më përpara, po. Ministri, jo kryeminist, ministri ku duhet të ishte. Po, që bënte që ishin arrestuar sa rob duhet, a? Po. E mos e gjithmonë kur vinë këta vajti presim kështu, nëse kur vjen Mesia. Ju po them këmbët. Protesta me çfarë kështu, se s'kam qenë shumë. Po kishin dalë për ligjin e luftës apo për këto gjërat apo për. Jo, për çamarin ato të çam. Se vetëm këta me grupime jemi, se kështu ne s'na plas shumë kështu për. Po. Po bravo, i qof ka filluar ciklovizë naftëtarët janë në grevë, duket janë në naftëtarët dolën naftëtarët në grad. Ashtu si si dolën naftëtarët në protesta hyn grad. Po, ishin ata në grevurie. Po. Ndetën sa ndetën ata, dolën ata hyn grad tash të këtyre. Gradë këtyre. Po e kjo është avaz pas avazi, po mirë. Më pëlqen. Po këy i thotë ai të flasim, ja bën si studentëve, që hajtë flasim, hajtë flasim, derisa u mërziten ata ikën. I ftojmë të gjithë që protestojnë, shkoni të flisni me me kryeministrin tonë. Sa keq më vjen për ato studentëve. Riria mendoj në mes të natës. Vajti dëm, vajti. Shiko, vajti dëm, i arritën sa gjëra të vogla. Asgjë më çfarë. Po ne i arritën studentët sa gjëra, ha? Çfarë arritën? Meni lek dhe të mirë të mirë. Po, ta. Po morët lek vetëm vitin e pa, që vitin e pa, ca muaj? Se pasaj plas i Covid jetë. Jo, më kanë marë. E ne a vazhdo në merë, Allah. Vazhdo në meni. Student excellent i lutem. E pa, ta njës marin me. Do me thënë, na 10 pika që dhanë këta. Po bët 2. U bë një gjysë, më kumë ta. E ma mikëture t'jau japin. Si shtë. E pa i kam blera. Po, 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 sa janë shit studenë më blek, se shit. Ishte, mua më bëqeo ajo, prote, ishte... Po kjo që si da pin lek këture nasetarve plekshë. Gjuna... Gjunof. Ata dhe minatorët mund t'jena njerëzit më të vuajtur në... Ata kotë fute në grevurie, në faktë. Qa grevurie, ata duhet ndrojnë profesion, ola, nuk shtyret më mund. Dari nga greva prapë sëmë për të ngrenu. O si be, më pëqeo sot se do them një story e shumë të shkurë. Në më zjatë, s'kaj se, na duhet minutajsh. Me ta taksistët tani mua gjithmonë më ndodhin gjëra shumë të bukura. E mora sot taksin, do kisha një punë të vogël, por një distancë shumë të shkurtër. Edhe ky Robi po dëgjonte, ishte një buna 89 vjeç. Po ishte shumë i vjetër, më duket. Taksisti i kisha vënë radio në një emision që e drejtonte diku shumë i vjetër. Mbas ishte edhe çuniri, po zërin e kisha si 90 vjeçar, më kupton. E thoshte jetën duhet ta shikoni me pozitivitet. Ishte edhe motivational speaker. Si si. Ora 11 valla. Imagjino të biesh në shkallë, tha. Nuk duhet mendoj sa ovrave, duhet mendoj sa shpejt zbritë o plek. O plek, në rojë që këtë më i dhe shëshashki, jo se është i mili, më tha e mërë, e njështë e plek shu, e njështë e këshu, në detaj, e ndishtë e emisioni këshu. Se kisha të gjuën e... Duhet a gjej se zbën, do marë prapa të taksin. Motivational, do më thëmë pak a shumë janë të njëtat që... Ja, janë të njëtat që... Ecin, po kjo me shkallë që nga madhe. Po, ishe shumë. Kështu që edhe ne duhet a shumë mirë jetën me pozitivitet. Përshëndesin dhe miqë tanë që janë këtu, gocat. Thoni përshëndet e goca? Pa ja. Le, tregon që kemi fanë se në rritët pjatës. Pa, le. Këputen për ne. O, bes. Qa më theje që do të qonim në Hagë, se më thejnë që të bugur, se do të djetë. Për të punën e dedit, do të. Për punën e dedit, qa po bet me dedit, në një ka marrë? Janë ato 12 milje që do në të timirë të Greku. Po, pse do t'i marrë Greku ato, ato janë tonë. Po, të ashtë, kur dolin, para sa, para një muaj, kur dolin si më bet, si dolin prap, dolin këta zotrin tanë, tanë, është normale, se është bërë kjo konventa e 92-ta, 82-ta, 72-ta, 62-ta, 82-ta. Do më thejnë, do më ishte normale si pas këtyre. Që kështu ndodh sepse është konventa e 92-ta. Edhe tash e thënë. Tash çështja është, okay, e morëm vesh, ah, çka normale e lam. Tash doli këtu, do ta çojmë në Hagën. Kush do të çojë në Hagën? Ne apo Rama? Rama. Po ne, palaton. Mreti. Tash kur ka qenë kaq normale, nga doli këtu ta çojmë në Hagën. Apo se pa afrohen zgjedhje. Se çfarë bën sa kështu, strategjia. Po pëlqeu randi. Po ideja është do e çojmë në Hagën.
për atë që kemi rënë dakord ne. Jo, pra që mos e marrin atë 22. Që mos e marrin atë, po a kemi rënë dakord 72-shin, 52-shin, 62-shin. Nuk ram ne, e vendosën këta konventa e 92-shit, a e 82-shit. Se mua më duket... Mua më duket se ka qenë qeveria në kohën e Bashës. Po jo, jo, po që Basha, ku ka qenë Basha në një? Jo, kur ishte Bat Sala. Po jo, jo, është, kon, jo, është konventi që s'ka lidhje me kanë vendosur këta ndërkombëtarët. Jo, jo, deti jo, na kanë marrë gjithë ato toka tani na marrin dhe detin na. Po s'ma marrin tonin më. Ajo është të shkru det trasnjanë. Neutral. Po, po vetëm se nëse e marrin këta, përballen kështu janë këto issue-t që është zonë ekonomike që është edhe këtu nuk lejohet. E di ç'do bëjmë ne si be. Dëgjoj ministri i jashtëm, plani çka? Do vëmë një flamur turk aty. Në mes të detit. sa provokoa, jo, nuk i duam turqit. Ata vazhdojnë, ata futa një, njëri futa një tjetër. Shmen fare situata. Si bërë, shmen situata. Po këto vetëm futin një, fut njëri, fut tjetër. Jo, jo, do bëjnë një qata. Në që do bëjnë? Jo, nuk ka mundësi, nuk është... Në fakt, kjo ndryshimi i këti i Ramës që e hodhi direkt në Hagë. Po? Kam përshtypjen që e ka marrë baba Erdogani në... Thua, mos o bëjnë një planit shmen, bëjnë një. Se kështu nga hiqi kot nga dorën që e mos e normale, kjo nuk ka gjë. Tash në Hag direkt. Shiko, ajo situata Turqi, Greqi, mua më duket shumë e rrezikshme. Ajo është. Po ka 40 vjet. Po jo, tani është acaru shumë do kote fundit, fut kalon në ndet se kapëm këtë, e, kapëm atë, kalon një. Ne më nxjerrin lajme kështu, jo po po forcohet më ushtarakisht, po. Kush po forcohet Greqia? Greqia, po. Ku ka shanse me? E, ma, me babën, me baba Erdogan. Jo, jo, është friction, është friction. Totalitarist, po. Ne, ne, ore vart këmbë shesin edhe këta të tjerë, ajo me Amerika jo. Jo sot ti pra, është ky tjetri. Si e ka këmbë ne? Mitsotakis. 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 Ka pendeshi tash, Mitsotaki versus Erdogan, më kupton. Nuk ka shanse. Ço bën Amerika si besa, na vin votimin, na vin votimin. Ore mirë në Amerikë, po. Mua më çudit shumë lobby, çfarë lobby i bie. Këta që luftojnë Trumpin këtu në Shqipëri. Ça pse ka kaq hit Trumpi? S'e kuptoj. Po nga këto mediat ku diun. Po do të them dua të dy tre arsye përveç se është një njerëz që i thot shumë, shikoj se jam Trump supporter, ëh, mua m'pëlqen Trumpi për vete personalisht, po nuk është se e kam i nat. Më kupton, s'm duket se ka bënë familje mirë. Familje mirë, familje ndershme. Po nuk e kuptoj pse ka kaq hate, edhe më duket se për shembull Chris Pratt, ky i Avengers, po. Ky aktori ishë shprehur diçka pro Trump, ju hodhën gjithë në internet. Po, Hollywoodi është totalisht kundër mua. Po pse më ça? Po ku diun ata politikat e atyre? Edhe ne ndikohemi keq fare nga këto. Po doli një aktor tash ai, ne jemi kështu, ndjekim të katë drejt aktori. E cop aktor aty. Çikëllë. Po çfarë na dalin? Po më çudit thonë në Shqipëri, më domo kanë vënë kishte shumë emisione ato politikët, bën kështu anti, domethënë emisione anti Trump. Anti Trump, a? Pse çfarë? Ore duhet të pyesni pak veten, domethënë shifjani pak dhe situatën ku është, Amerika tani është vend që vlon shumë, po. Edhe shifjeni si është sjell, mos tani mos lexoni çdo fake news të mundshëm. E mirë, se pa lekë kështu edhe këto fake news janë, kishin nxjerr këtë që Trump kishte dënuar sulmet e NATO-s në Serbi. Da, është budallik. Po pra, lezova ishte lajmi kështu smere vesh fare që ato e pasaj doli me vonë që ishte fare fake, po që kush, më duhet, më sutit fakti kush i bën këtu në Shqipëri, më pra, jo, nuk e di. Se duhet t'imin në Shqipëri kështu kështu. As një shtetas amerikan nuk është kundra shqiptarve tani, këto ta dim, edhe në qëshjën e Kosovës. Shiko, as një shtetas amerikan nuk e di që ekziston Shqipëria. Jo, mos e din. Kush më? Kush të din? Talësht në Boston e din. E din se, po në Boston ka vetëm Korçaro, pra ndaj. Përshëndesim gjithë miqtan që na ndjekin në Amerika, po kemi njerëz nga Amerika e Largët. Na ndjekin. Ka qenë ajo këngë e Sinanit apo aty? Ju pafshin, do ktheheshin ditë? Jo, jo e Sinanit, e Sami Kalmit. Aty do të pelenës, po Yli si e ka. Yli Baka. Yli Baka. Yli Baka. E ne sa gjeni nga këta që ka shkojnë në Amerikë, shkojnë dhe nuk kthehen dot. Pse s'kthesh dot? Me avionin ktheu. Tash s'kthej dot vërtet, tash janë mbyllur po që. Po Yli Baka, po bën me live si be? Po, sa bën dasma që i bën dasma në drekë tash. Po s'lejo dasma në drekë. Megjithëse s'lejo në drekë, po i bën ato lokalet këtu për ku pjesën e dalla. To që janë këtu jashtë qyteteve, kërcet këtë çfarë. Edhe mirë bën, shumë mirë bën. Ishin maska dizni qeverinë më këtu. Po, si bën, më fal se kalojmë në një temp. Po për çfarë Biden, çfarë mendimi ke? Të duket edhe ty ashtu siç më duket mua? Si të duket? Është komplet i igur. Shandat o vija.
Po andato via është e ka kështu me qitap, e ka në letër që nuk është mirë, po është kështu si Android apo. Po është shumë i çuditshëm vëlla. Ai aty më shtifi. Ai do shumë fëmijët. I do shumë fëmijët bler, nuk e di. Shiko tani, mos u fusni me se do komentoni ju e diun gjithë ju. Po. Teori konspiracioni kështu. Hapni YouTube-in, keni YouTube-in, armën tonë. Po ka pamje sa duash. Hapni YouTube-in, gjeni Joe Biden being weird with kids. Plak është të rëndisë ajo sjellje, më kupton se s'mund dallohet një rob që i ka shumë xhan fëmijë dhe dallohet një rob që i ka më tepër xhan se duhet. Ma diku ma gjisë kjo që ma shpifi domun, ishte kështu debatin me Trumpin që pati, si debati ishte shumë i dobët. Meri dobët. Po gjithsesi. Po gjithsesi. Pa më plak, më faqe ndërprova domun, ishte ai debat ashtu më plak. Shumë i keq, shumë i keq. Pa ma këj bëri një gjë që tjetëri Trumpi nuk e bëri. Që kur fliste i drejtoj kamerës edhe ju Amerika dhe fliste kështu si. Të më shumë e shkruar më bëtë po. I ka thënë që drejtoj kamerës dhe kur të shohin kështu duke si kur flet direkt me ta. Kështu e bërë fare. Është falsitet, komplet është falsitet. Në pole, se unë vetëm në këto tabloidet Amerika, tabloidet si quen portale, lexoj vetëm New York Times-in. Te New York Times-i është para me pollë këtu Joe Biden. Kush? Po te New York Times-i lexon. Pse? Po është kundra Trump? Plak, New York Times-i është kështu. Ashtu, vërtet? Jo, më duhet të shkoj. Është mainstream media më plak. Po siç nga New York Times-i e papa. Ka gjithë ato vile gazeta ne, do të merren ata. Po pikërisht. Thua? Po çfarë thua më plak është kështu grop fare. Këtë lexojmë ne Fox News-in? Zëri popullit po. Këto janë komedi, plak, zëri i popullit edhe RD-ja e... Vazhdojnë akoma këto? Po si s'vazhdojnë? Këto janë të djathë, apo jo? Zëri i popullit është i majtë, osi? Zëri i popullit, jo, RD-ja është djathë. Po pra, zëri i popullit është i PS-s, zëri i popullit është i PD-s. Po të shikosh lajmet, plak, të njëjtin lajm... Vulkan e fake news, ja? Të njëjtin lajm, plak, të shikosh nga njëna dhe tjetra, ndryshon shumë, ekstra. Ato janë realitetet ndryshme fare, nuk duhen lexuar ato, si be janë gazeta satanike. Ato janë për militantët, to? Për militantë, po. Po 55-ën, e mbarë më 55-ën. Që shkjo 55-ën? Gazet 55-ën, gazet komuniste më duket. Komuniste ka qenë? Po, komuniste kështu super... Apo jo, jo e ne? Me pëtëdur në keqfare. Ka informacionet të gabuar shumë. Qa ka me dy shifra dhe me dy shkronje, ka për dëja? Mo më kapë një në rrugë, se që kishin ca... Kishin ca... Më kapë një me një gazetë, shu gazeta shëndetja. Do me gazetë me... U shëndeti, gazeta me kishin botë. Me gjera shëndeti shu dhe po më thoshtë e gjera mene këtë gazetën shu si qenë. Po thash, ajde një të pa e marrë, thash, në 200, sa me 1000, sa me... 1000 lekë... Për qa ishe me ngjyra? Me ngjyra? Qa, vetëm po ishte tabletë, bërë? Kishte artikull kështu më hamol, me këto kotë që, 1000 lekë, kështu më bërë? Nga këto gazetat kancer, do më dhe, nga këto gazetat tumor. Nuk e di ku që i bëjmë, se i bëjmë, për qa? Kështu e dzo njerë gazeta, më, tani me internetra, me... Po, ta shi që kemi portalet online, nga kanë kënaqur, ta. Ama, plak, për Covidin, nuk portalet, do më thënë, i lutën zotin që të vazhdoj kjo situatë. E përdojnë këshu në zdoj lejmë. Përdojnë dhe këto fjallet këshu bilanci frikshëm. Bilanc lufte. Po, thyet rekord, këto rekorde, sa rekorde kemi thyre. Sa rekorde ka thyre Shqipëria, më plakë, 99, 90, 200, 280, 300. Mbajmë në kohët ku kishte 16, ishim 16 raste. Të merë. Edhe atëre tre bëshim më shumë, kur shkoj, sidomos kur shkoj nga 16 në 19, ishte kështu. Zemra... Ta që shkoj, të ka shkuar 300 është. 300 është sot. E shkuaj, më mjeta është djeta i më betë. Po 16 në 19 ishte kështu, morën fund. Unë po presë të kapim 500 qëna. Po, vardo, sa më shumë kështu testime të bëhen, aq më shumë do rritën atë. Tani, më falë se nuk e dikte informacion, ka rritë testime ta që janë shtu numra? Po, apo vëm masken edhe rrisim numra se... Në fakte, sa doli ligji maskave, të nesme nuk ka 300 qërë. Të nesme direkte. Se rastisi që me vënin e maskave, u shtuam e testet se jemi super qeveri. Bravo qeveria, bravo. Më pëlqen. Po këtheni muzikën ose nga të shmëndë të fare më dhe. Që ashtë këmë abet që këtheni muzikën live? Po ashtë muzika të këtheni. Jo, muzika live duhet këthyrë. Që ashtë këmë abet? Gjithë të grupe, pa funda, albume, pa funda, këtë fare në qërë. Asë gjësë kemi përë. Miq, një lajmërim të vogël, të shtunën dhe të djelen, parti të çmente Ilirian Salum, keni besin e madhërishën të shtunën. Për darë, nuk jam këshu në tamam, se është...
Është mbrëmje Barcelona. Mbrëmje Barcelona, do marrin pjesë në Europë. Unë do bëj ndonjë hapje kështu që mirë bëm mami. Pastaj do ftoj njerëzit, do them ndonjë Barcelona që do ta gropa, jo se Barcelona. Po them un Barcelona. Po do thua se s'bën. Po mos e thua tash i mbaj. Jo, jo, nuk e them tani se jam shumë i keq para kampionatit. Ditë do shpërthej. Kurse të dielën miq. Edhe prit një sekond. Barcelona më mirë ka një çmim. Ço do fitoj? Se di. Do të ka diçka. Mos do fitoj prapë në një bizuteri nga Gur Element, na mikesha jone e nderuar. Follow në Instagram gjithë se ka gjithë rajt me. Nuk janë aq me fat sa për. Nuk janë aq me fat. Njëherë ndodhi ajo, tash kur të ndodh prapë do jetë. Miku jone Eno fitoi pikturën më të keqe në botë. E Greta ishte keqe atë pikturë. O plak seriozisht, domethënë. Po çaj se kush e kishte bërë atë? Që ishin të shtunë kaluar me çike ti. Erdhi ajo goca dhe tha që kush bën edhe foton me këtë birën. Që bën tag po. Që ishte birë shumë e keqe. Domethënë fitoi. Fitoi. Ishte birë skandaloze. Fitoi pikturën më të keqe nga bira më e keqe. Edhe ishin dy veta që morën pjesë, i pari fitonte një xhiro me birë dhe i dyti fitonte në fugareve në rajon pikturë keqe, vëllai, nuk e di domethënë. Greta Kush është shpjegoj akoma? Në qoftë miq, në qoftë doni të fitoni një pikturë të keqe. Giveaway. Edhe giveaway më plak. Ta bëjmë giveaway. Po se 3600 lekë kush e mori? Se mori njëri, mos e nuk bëri asnjë subscribe. Ai s'keni bërë subscribe on tek. Jemi të dështuar kështu në nivel. Korona inshallah. Zero sub. Të shtunën miq Barcelet Night tek Iliransat, e dini ku është vendi, mos na bëni kocë kur se dini. Pa e gjejnë atë shikoj. Super lokal. Dhe të dielën manjaksat, miku im Eli Mucho dhe unë domethënë. Po kemi mbledhjen e çmendur që rikthehemi. Me maska, me dezinfektant, me gjëra. Mer, po, duhet se cilin të marrë një maskë që të djegim aty të gjitha. Djegim në formë proteste. Po, pa, në fakt nuk po. E shkelim ligjin e po të bëjmë ashtu, apo jo? Qa? Se do jemi në lokal, do arim brënda perimetrit lokal, do djegim maskë. Po le ta shkelim o këtë qarka. Ore... Jesu, po le e ta shkelim të më atë beta. A, mërësive, mërësive. Te jemi në kisha marrë malë në podcast. Po pra. U qa në Europë, më kanë shkrujt plo dy veta, vla. Qa po bërim e këto podcastet, o plak, thjesht kemi punë dhe ne, vla. Istrojmë albume, bëjmë muzike. E keqa që asë punë s'kemi. Pse mo kemi punë? Po është punë kemi. Nese, besoj se tani do të rimarim vetën, do të bëjmë pak më shpesht podcastet. Asin surpriz nuk ka, po këtë për jo. Pa surpriza, grob. Thjesht na qoni pak ca temra, vla, se ore... Pa ja ta që mos u bëjë të gjenë vetë. Jo, kam qef që të marrin pjesë që të na... Se ke dhe lajme që ne si dim gjitha të shi. Mjëm. Më fanë për një, temë, për ishe një emision kanceroza, vla. Qa ishe? Më fanë një mikesha ime që e përshëndes, së të ja përmën emrin. Ishe kjo emisioni për puthe një Top Channel më plek. Qa ishte ajo kancer... Ua, qa ishte ajo tumora shumë, vla. Nuk... Qa, nuk... Jo, nuk ja plen fare dhe përmeti, vla. Qa nishtu tema, vla, ne gjeme një bello, vla, ne gjeme e kështu. Tregëmena, si të zjuar si, e me e këtë lajnë. Për putën jo, për qasën qajnë to. O si be, para se ta mbyllëm, se di që do ta mbyllësh. Jo, kemi dhe 7 lajnë e tjere. Kemi dhe 7, të bëj një pyetje të shpejt? Ha. Ore, është digital apo digital? Digital. Digital. Me gjë. Digital zyrtarisht është digital? Po. O e ne është digital? Eldas është digital? Jo, me gjë. Me gjë. Për Zotin. Me gjë. Jo. Me gjë. Edhe unë e di që në letra është digjitale. No, me gjë. Njerëzit e komentet na thoni pak në libër. Jo. Shiko, do ta kërkojmë se do ta mos e jemi me gabim, nuk e. Kur e kam lexuar unë është me gjë. Është si punë asaj dyoti që kanë hequr në 2018. Dyoti kanë hequr. Kujt edhe njërë, më falë? Dyot, alkohol, për shumë, shkruet alkohol të një. E ka neqë atë pëse? 2013, në unë blodën, nuk ta kokat e më dhejnë, thamë, nuk i përbalojmë do të dyot. Gjoja është ulazime, më është fjale huje dhe vëmë fjale huje. Jo, me është, këto zoologjik, këto qa janë, i kanë bërë me një tani. Me një? Po. Që në të budali që? E po se di, edhe kjo duhet ta parë, duhet ta shikojmë këtë digital. Po, akademia e shkencave? E gjuhës. Akademia e gjuhës. Kush merret me punën e asaj? Ti di këto burokraci. Po leo tash foto në Google, kush merret me. Po bllak, ç'është më kjo digital apo burse në shtëpi? Jo, unë ndat korona më bllak. Digital. Në libret e shkollës më gjë, kështu duhet. Në gjitha librat që ekzistojnë në botë. Në gjithë botën. Jo, ka qenë gjithmonë. Po nëse do ta kontrollojmë do ta themi në podcastin tjetër vitin tjetër. Vitin tjetër e mbyllëm atë vit.
Qa do më thojë, qa lejme që shmenë, se mos ke në i lejme të shmenë? Ja, dojë, mo, me fakt, këtë u pendova të shqipo. Pse, pse, s'ke asë në lejme të shmenë? Jo, mo, kisha këtë të këti profesorit që i prejnë kokën e Francë. Po, të shi, ndollo të ta presin kokën. Zjo është më gjithë, e pa kokë. Po, fundamentalist islamik ishin taj që... Ja... Ja, shne, shne. Po. Ashtu, ho? Tani kjo ishte shprehur, se e kam dëgjuar historien paka shumë, por nuk e di detajet. E mo kjo në klasë ishte shprehur, ku duha, ju kishe treguar kështu këto karikatura, gjera, ku duha. A të Charlie Hebdo, zotë? E, nuk e di, se, po që, qështje karikatura që ishte? Ure, mua më pataks zidhe e situatës, si vetë e ti presësh kokën tjetër, më, nuk gjenë, në më thëmë, po, mirë, tjetër, se shumë brutalja mund, ato, shiko, para ndonjë viti, ose dy vitesh, do isha i parë që do sulesha, por është islami e kështu se kam qenë shumë i hedhur atëre që... Po tash është një rast i veçuar kjo, pra nuk mund të thuash që... Po gjithsesi, feja e ka fajnë. Jo, shiko, unë mendoj se këta nuk kanë lidhje fare me... As me Zotin, as këta nuk besojnë asgjë që bëjnë ato krime. Si s'besojnë, besojnë fiks ato që lexojnë ato. Po e ka shumë të abdima? Ato që... Po nese, mos i futem i këtyra. Është puna këtu më plak që, dakord, shumë mirë që nuk është se është e gjithë feja e keqe se del një debil që debil se preu një kokë. Po puna është dihet që kjo është problematik që ka lidhje me fen. Po. Atëherë feja duhet të dalin më shumë këta, ti bien këti fakti. Ore mos ju prisni kokat njerëzve. Po. Është shumë e thjesht, dil plak, jepi më shumë zë kësaj gjëje. Po e kalojnë qik shusi, ma dhja se qishtë e një tipe në televizor të tashit se që këshin dalë nga këto. Këtu në Shqiprim nuk e. E, se qishtë e bërë një debat që kjo nuk ishte shumë kundë. E, meri nga e qena. E, e më plek dani, bëhë një serios. Do me thënë, jam shumë dakor që nuk është faj i fes se ka njërës të til. Po gjithë se si këta diku e marrin, do me e keq kuptojnë nga feja këtë gjë. Atëherë feja duhet të dalë të thotë, ore, mos e keq kuptoni. Mos prisni koka. Ju lutem, mos prisni koka. A, kështu, me këtë mesazh promocional. Leta mbyllim këtë podcast. Leta mbyllim këtë maskaradë. Çfarë numri jemi? Çfarë numri vajtëm si të? 19, 18, 20? 20 më duket. 20? Më duket, o 19, o 20. E qënë si ka, e është tesh një numër. është tesh një numër, je lartë. Miru pafshim, miqë. Miru pafshim, miqë, gjithë mirat. Hajde, puq. Mashën kujdes. Mm-hmm.